Dhuna djalit të deputetit ndaj Gjesela Malokut dhe kërcënimi i oficerit të policisë është një rast i paprecedent që kërkon ndëshkim, kështu u shpreh në një deklaratë për mediat kryetari i Bashkimit Demokristian Shqiptar, ish deputeti Eduard Ndocaj, i cili dënoi jashtë për veprimet e deputetëve dhe zyrtarëve të tjerë të shtetit në lidhje me këtë çështje. Kjo është një rast që në Shqipëri nuk është izoluar dhe është i vetëm rast, por ky rast është më i veçantë sepse janë përfshirë nga kriminalisti deri ke struktura më e vogël e policisitetit, duke majtë krahun e dhonusit dhe duke sulmuar viktimin dhe policin, komisarin, nën komisarin, se ai po kryente detyrën e tij. Pra kjo është një rast më të vërtetë i rrezikshëm që po instalohet në institucionet e shtetit shqiptar. Kjo është një disfatë e madhe për drejtësinë shqiptare, kjo është një disfatë e madhe për politikën shqiptare. Kjo është një disfatë e madhe për qytetarët shqiptar që shiten me një thesmill dhe produkti i kësaj vote të shitur apo të falur apo marrën në dyra të paligjshme me blerje hashashe nxjerr këtë produkt politike, këtë produkt kriminaliteti nga koka deri tek fundi i politikës shqiptare. Pra ne kemi bandit të veshur me kostume kollare që janë parlamentin e Shqipërisë, që janë ministra, që janë kryeministër, sepse kryetari i banditëve është me të vërtetë kryeministri i Shqipërisë dhe kjo tani është demonstruar botërisht, sepse e kërcënoi haptas nën komisarin duke thënë se do të zhurmojmë kabakams. Njerëzit e kërkojnë ta vrasin, mafia kërkon ta vrasin dhe kryeministri thotë do të gjaun e të dorëzohet tek mafia, sepse ku do të dorëzohet? Ndoqe ju ka bërë thirrje qytetarëve që të ngrihen kundër kësaj qeverie që sipas tij ka instaluar krimin dhe bandat në Shqipëri.